Tureza me të gjitha palët për reformën në drejtësi e thirru nga presidenti Bujar Nishani më 6 tetor nuk qe mjaftueshme për të sheshuar ndasit mes partive politike. Komisioni hetimor për shkarkimin e dy antarëve të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, Elvis Çefës dhe Lulzim Lelçajt, u cilësua nga Partia Demokratike si një gjyq komunist dhe si akt antikushtetues. Është një goditje e rëndë që i bëhet frymës konsensusit dhe gjithëpërfshirjes së tryezës së 6 tetorit të këtij viti, të organizuar nga Presidenti i Republikës në praninë të faktorit politik, por dhe të gjithë partnerëve tanë dhe ekspertëve ndërkombëtar. Ish-ministri i Drejtësisë Eduard Halimi tha se paketa e ligjeve e miratuar në kohë rekord ishte shkelje flagrante kushtetutës në kundërshtim me parimet ndërkombëtare të ndarjes dhe balancimit të pushteteve, si dhe një përpjekje e mazhorancës për të uzurpuar sistemin e drejtësisë. Vetëm 24 orë pas hyrjes në fuqi të kësaj pakete, Edi Rama urdhëroi ngritjen e komisionit hetimor parlamentar, i cili nuk kishte asnjë qëllim tjetër veç një gjyqi publik, pa asnjë fakt, pa asnjë provë, veç mlefit politik dhe propagandës histerike ndaj dy antarëve të Këshillit të Lartë Drejtësisë. Është një goditje që i bëhet reformës që duhet nisë në drejtësi këtë vjeshtë, për sa i përket ruajtjes pavarësisë sistemit, gjithëpërfshirjes dhe konsensit me të cilin është lidhur jetëgjatësia e të gjitha reformave. Një goditje që i bëhet kushtetutës duke kërkuar ndërprerjen e mandateve kushtetuese në një institucion të pavarur. Duke i referuar edhe vërejtjeve në progres raportin e Komisionit Evropian, deputeti Halimi tha se përmes kësaj pakete ligjesh nuk sigurohet rruga evropiane e vendit. Progres raporti dhe gjithë ekspertiza ndërkombëtare që erdhi në Tiranë në 6 tetor të këtij viti e cilësuan këtë paketë si mënyra e vetme që një qeveri demokratike nuk duhet të veprojë në asnjë mënyrë. Partia Demokratike apeloi ndaj mazhorancës që të heqë dorë nga zëvendësimi i antarëve të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, përndryshe, sipas Halimit, do të thellohet kriza politike, do të vihet në pikpyetje funksionimi i demokracisë dhe realizimi i reformave kyçe për hapjen e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian.